me bo se vda në mushën e fleqënis. Ushnisët me bo se vda në mushën e fleqënis. Oh, mira të që në manja të kutoj vitën e rini. Oh, mira të që në manja të kutoj vitën e rini. Sevdaja s'ka kufi. Gjithë njerëzimi leta di se sevdaja s'ka kufi. Oh, unë atë e kam pru si në rini e në veçmi. Oh, unë atë e kam pru si në rini. Do, zemra jo nuk e prano. Leqenim askur se do, zemra jo nuk e prano. Të dhe një rrugë, të dhe një pinjë, koha ik e më shashko. Të dhe një rrugë, të dhe një pinjë, koha ik. Vëjmë qëjsë deri sa t'jemi gjallë. Sepse jo kotë thot kënga korçare, se qejfi është i ëmbël nuk blihet me para. Deri sa t'frymojmë, ne do t'këndojmë, dhe kur jemi të kënga, atë më smirje bën. Jehona Band, Jehona Shaqiri, gitarë, vokal. Shkëllqimi, Sintë. Meri Gleni, Karinet, dhe bateri, Lestiku, Ari. Një emision shumë i veçantë, një show i cili sigurisht se do t'ju pëlqej të gjithë juve. A i në sjell shkronja, në sjell fjalë, në sjell vargje. Sonte në kompromis do kemi kryekput Arom Manastiri, zonja dhe zotri në kompromis, Habib Rushani. Hajde, Habib. Habib, mirë se erdhe. Mirë se vjeta. Si e? Mirë. Sot puna? Po puna sot, të punojmë shumë përpara. Vetëm të punojmë dhe të shkojmë përpara. Përpara, po. Urdhno, u lutem, vazhdoj. Faleminderit. Manastiri është nostalgji e të gjithë shqiptarëve. Po. Por të gjithë shqiptarës sikur nuk bëjnë asgjë për manastirin. Si është manastiri sot, Habib? Por njëkohësisht, avni, njëherë ju falenderohem shumë që më bëtë ftesë në këtë emisionin tuaj, mund të them lirisht emisioni shkëlqyeshëm Kompromis. Për pyetjen e parë, manastiri si është sot, mund të them lirisht se ka diçka mirë, po ka dhe shumë punë të prapambetyra, që mund të bëhet. Më vitin 1981, kër e mbarova shkollën 8 vjeçare në manastir, drejtori, sekretari dhe lëndët, 99% ishin në gjuhë Shqipe. Të them, 8 ishin në Jugoslavinë e vjetër.
kur se sot, lëndët janë 20% e gjuhës maqedone. Është mungesë e kuadrit kjo, apo... Por do t'ishte mirë që kuadrë mund të them se ka. Do t'ishte mirë që shkollat të ndajeshte, të këta ishe prap emri vjetër, kur mësojmë ne, kur ishte edhe arsimtare, edhe drejtori shqiptar. Atëherë mund të regulojnë shumë mirë, mund të punësohet edhe drejtori shqiptar, edhe arsimtarët, edhe shërbetor, sekretar, dhe shumë të tjerë mësi radhës me... Ka të bëj kjo me emigrimin e shqiptarve, ata cilët e braktisin vendlindje dhe ikin? Por, unë si këngëtar, vëllëtim, Urim Rushani, ka orkestrin e ti, si le mbam për nëmi 50 dasma në manastirë. Për atyre 50 dasmave të gjithë martesat, mund të them 99% bëhen për jashtë. Australia, Amerika dhe Europa. Sa frimon Shqip manastiri sot? Po, sipas... Ka statistika, ka numër, apo ju manastire po, si keni bërë... Sipas bashkësisë ndonjë... islamin, me muftin, zotëri Plum Veljun, kemi mësur bashko, a i më ka thënë se manastiri ka afër 20.000 musliman. Për atyre, 7.000 janë shqiptarje. 7.000, sa ka i gjithë qyteti banor? Po, si jam i sigur, aty 80.000. 80.000? Me rrethinë, me fshatë. Me gjithë rrethinë, po. Me gjithë rrethinë. Habib ti e i naturalizuar në manastir ka ardhë nga rrethi Krushevës, ishin vitet e 70-a. Të ma bësh një krahasim, atëherë dhe tash? Por kështu unë jam i lindur në fshatin Nerov, është një fshat komune Krushevës, i pastër, i banuar me popullat shqiptare. I vetëmi fshat që më ka komë tjetër. Aty kam baru klasën e 6, kurse më vitin 1979, një më shpërngull në manastirë. Për jetë më të mirë? Për jetë më të mirë. Dhe, u dëshpruat apo jo? Jo. Për sot mund të kërëndojmë e fshatën tim, fshatën e Rovë, i ka përnëve 170 shtëpi, dhe rinia 90% janë të shkolluar. Bukur shumë. Kënga e parë në tokë shumë tonë kompromis është Aromë Dashurie. Do të dëgjojmë këngën, pastaj do flasim pak për këngën, sepse sigur kemi një përkushtim. Po, mund e të lirishtë. Thank you.
bukur. Nga vjen kjo aromë? Unë jam baba i dy fëmijëve, bashkëshort, i kam dy vajza, Flora dhe Valbona Rushani, dhe këtë këngë ja kam kushtuar familjes time. Tekstin dhe muzikën e kam propunuar vetë, kurse orkestrimin e ka bërë zotëri doktor Murati nga Prespa. Nga Prespa, e kam mik, i kam shokë, bashkëshorti Bukurie Taipi të ndjera, Remzie Muratit, e ndjera një këngëtare shumë e mirë, po ja që jeta deshi dhe e mori, por ne kemi të regjistruar shumë këngë të Remzies dhe e kujtoj me madh dhe plot dashuri. Albumin e parë, kur u ktheva nga Australia e largët në vitin 1991, sa po kishte filluar me punë në Shoqëria Kulturore Artistike Bashkimi, atëherë mbajtëm një koncert në Pallatin e Kulturës. Unë prezentova me këngën Fjalët e Qiritit nga Ilir Shaqiri, dhe shumë jam i mirëpritur nga publiku. Atërës, thashtë që të bëjë një album. Dhe inkizova albumin e parë kushtuar Bashkimit të Manastirit, me 8 këngë të reja, kurse tekstin të Bashkimit shkrojti doktor Reshat Nexhipi. Doktor Reshat Nexhipi, ne biseduam që ti jeni edhe këtu, zoti Reshat, edhe zoti Qenan Hasani, po unë besoj që në ndonjë rast tjetër, do t'i kemi ata të na flasin pak sa më tepër për këtë qytet tonin pa të cilin ndoshta sot nuk do ishim këtu dhe nuk do të flisnim në gjuhën shqipe. Të ndalemi edhe pak te Shoqëria Kulturore Artistike Bashkimi i Manastirit. Ishin vitet e 90-ta kur e themelua, e di që kishte aktivitete të bollshme pjesëmarrje në festivale në qytete tjera. Më intereson si organizoheshit, nga vishin ata të rinë të reja, ku i bënit provat? Por, si që thash, më vitin 1991, kër u themelua Shoqëria Kulturore Artistike Bashkimi, atëherë ka qenë një euforie madhe, kështu që kemi mbajtë koncertet të ndryshme, që nga Manastiri deri në Tetovë. Kemi marrë pjesë në festivalin e parë Këngë Jehonës Rrugë, prapë jam prezentua që me Fjalët e Qiritit në stadionin, që me vërtet ka qenë një mrekullie madhe, që publiku, sa e fillova këngës, ndozën të gjithë qirit. Dhe ishte një shumë një bukurie madhe. Është ndjenjë veçantë. Po. Kur publiku këndon bashkë me ty. Kur përtohet ajo kohë, me të vërtet ka qenë jeta më e mirë në jetën time. Gjëja më e mirë ka qenë. Si që thashë, kemi bajtë shumë koncerte ndryshme me Shoqërinë Kulturore Artistike Bashkimi. Pas disa vitve, si ndroi jetë kryetari në Zhvendin Demiri, pastaj u ndërprej puna. Se thunë kam pas edhe një koncert kam prezantuar, kur pikrisht kanë qenë, kjo ka 2-3 vite, kur kanë qenë edhe ata valtare aty. Por të shikë, ka disa aktivitete ushrojnë, por së shë e koqë ka qenë. Nuk është ajo që ishte, nuk është ajo që ishte. Kur i organizoj këto koncerte me rastin të kongresit të manastirit, unë i thrasë gjithë ata të vjetre që marë pjesë në Shoqërinë Kulturore. Ashtu antarët e vjetër. Dhe vinë ato prezentuar me dojnë këngë me valet nga rrethina e manastirit. Habib, nga të vetmit, je që bën për manastirin, bën manifestimet të ndryshme, interesohesh, ruan, kultivon, ashtë sa mundesh artin shqiptar. E përmende dhe vetë se organizon një manifestim, festivalin, po? Zëri i alfabetit. Zëri i alfabetit. Më fol pak më tepër për festivalin. Kështu kisha pas njëre dëshirë që ta prezentoj që më vitin 1993, unë e rapa edhe radio stacionin të parë komercial në Republikën Maqedonisë, Es Radafonia. Kemi filluar më datën 23 mars, ishte dita e Kurban Bajramit. Kemi filluar që më ora 5 të mëngjezit me Hilajen, dhe nga ora 7. Por, populata shqiptare e manastirë kishë një djeni se do punojmë, do të apim radiostacionin Shqipë. Kështu, aq... E priten me shumë entuziasë. Po, aq kam pas dëshirë të madhe, aq kam pas qef të madhe që beson me një që sa të mbyllë në telefonit që ngronë të mirë. Vetëm për ta shprehu dëshirën e tyre që të folin Shqipë dhe të porosisim do një këngë Shqipe. Dhe të urojnë sigurisht. Dhe kam punuar nga 15 orë çdo ditë, prej orës 7 në mëngjes deri në ora 24 në mesnatë. Kemi pas emisione të ndryshme për fëmijë çdo ditë prej orës 9 të mëngjes deri në ora 10, pastaj këngën e javës. Ndërmjet radio stacionit të Es Radafonia kam bajtur 54 mbrëmje vetëm në manastir me rastin të kongresit manastirit, vitit të ri, ditës së flamurit dhe festave të ndryshme.
Ku jam prezentuar këngëtar, ku jam prezentuar këngëtar të dalluar që nga Ilir Shaqiri, dhe mos i përmend Merashu, Sela Mikolonia, Salim Arifi, Drita Musliu, nga Shqipëria, Elifara, edhe shumë e radhë. Por, më vitin 2001, ndodhi më keqja. Gjendon të vetëm pak, sa vite funksionoi radio? 9 vjetë e gjysëm. 9 vjetë e gjysëm. Është një periudhë shumë e madhe. Ajo do të funksionon të ende, por më vitin 2001. Konflikti armatosu që ndodhi, u ndërpren, apo ju e ndërpren? Jo, unë nuk e ndërpreva, por atë natë i mora familjen dhe ikëm në fshan. Si, na të reguan se jemi në listë për ta djegur, edhe radio në shtëpinë. Ashtu, kishte atje. Djegje të mahallave shqiptare. Ndodhe ajo që majkeqja, që ma dojnë edhe shtëpinë edhe radio. E dojnë? Shkatruan shdojnë, shkatruan. A u kompenzua pastaj më vonë, apo asë njerë? Pastaj, dhamë në gjyqë. 24 erë ndullëm në gjyqë, në manasirë, në gjykatën themelore dhe në gjykatën e apelit. Shdojnë ishte negativisht. Pastaj bëm një ankesë në Strasburg, pas 2 vjetëve... E fituat gjyqë? Fituam. Që do thash do gjë mirë, do gjë rregull. Mendon tash ta riaktivizosh atë radio? Se ajo radio nuk përfshin veç manastirin, unë jam i sigur që edhe rajonin e Prespas e Krushevës i përfshin. Po, të them unë, si shtash më parë, jeta më e lezeshme, më mirë ka qenën radioja dhe themelimi Shoqërisë Kulturore Artistike Bashkimi. Bashkimi. Unë dua, por në atë kur, themi, ligji ishte ndryshe, nuk paguash të asgjë për shtetin, kurse sot, sa që kam një hurip, duhet të paguish çdo vit nga 7.000 euro për shtetin, a manastir ku do të nxjerrësh atë? Nuk mund të nxjerrësh, sigurisht. Ajo mund, vetëm nëse ngjitet një sponsor te ta. Po, edhe sponsorët do vinë një herë, dy herë dhe herën e tjerë do të rrihiqen. Atë çështje duhet ta zgjidh shteti. Është e pamundur me sponsor. Vetëm ka nevojë manastiri për një radio komerciale. Manastiri ka nevojë për shumë gjëra. Radio mbeti histori. Shoqëria Kulturo-Artistike gati histori, por ti vazhdon traditën dhe punën tënde në sferën e kulturës me festivalin. Më fol për festivalin, i cili është aktual, i cili vazhdon të mbahet, me mishë me shpirt, ti e qonë për para atë festival. Pas vitë 2001 nuk ishte aktivitetin, betëm 4-5 me ratë ashtu. Por më vitën 2006, kur erdhë ministri shqiptar, zotri Ilirian Beqirin, ja dërgova projektin, i cili me vërtet në kanë ndihmuar shumë. Dhe për herë të parë u organizua festivali Zëri i Alfabetit, ku sala e Pallatit të Kulturës u mbush plot e përplot, sa që kishte 1000 veta mplente, aq edhe jashtë. Aq edhe jashtë. Ku prezentuan burimet e sharit nga Tetova, Ylli Qela nga Shqipëria, nga Kosova Demir Krasniqi, Hetem Batoshi dhe shumë këngëtarë të tjerë të dalluar nga trojë shqiptare. Kështu që ajë festival sot në beti si tradicional. Sa vite u bënë? 12 vite. 12 vite. Spaku këj festival duhet të mbahet, duhet të apelohet, duhet të kërkohet ndihmë nga Ministria e Kulturës, nga institucionet, nga gjithçka. Nuk guxojmë, le të jetë ky një apel publik që ajë festival duhet të mbahet pa tjetër. Ne shpresojmë që festivali të mbetet, të festoj fillimisht 15, 20, 50 vjetorin e mëtutje. Në repertor sonde kemi pikrish një këngë për atë që folëm. Do të shkoj ka manastiri. Po, tekstin ka shkruajtur këngëtari mirë njohur dhe autori nga Gjilani Kosovës, Demir Krasniqi. Demir Krasniqi. Kurse muzikën e kam bë vetë, orkestrimin kuptohet Dr. Murat Muratin, si dhe dy albumet e mesmi kam gjëzuar me vlaun tim, Urim Rushanin. Me orkestrën ti. Ta dëgjojmë këngën. Yeah.
shqiptare, dje pishtronja dhe na vetare. Dje kulturën shqiptaris, reze drite i turis. Dje pratua shkruar rarë, dhe na vëjtje mi kenar. Dje pratua shkruar rarë, folëm për manastirin, si është sot, kur ke ardhur ti si e ke gjetur, folëm për aktivitetet kulturore, ku kryesisht ti ke qenë prezent atje, folëm për festivalin, dëgjojmë edhe një këngë shumë të bukur për manastirin. Ne nga Këndei, manastirin e shohim me shumë nostalgji, e shohim me shumë dhimbje, po thashtë edhe në fillim të emisionit, nuk bëjmë gjë post ndo një show program të këtil, dhe asgjë tjetër, ju që jeni brenda e dini pak sa më ndryshe. Por një gjë është e sigurt, manastiri nuk do shuhet asnjëherë, sepse manastiri është manastir dhe është simbol i gjuhës shqipe. Jeni mirë, si kaloni? Gjeran mirë se erdhe. A lodhëni? Po. Po? Po, po, lodhëni. A ka mundësi ta shfrytëzoj pak unë mysafirin, t'ja bëj disa pyetje? Pa tjetër, pa tjetër. A guxoj? Lirisht. Nga qka keni fobi? Se... Nga qka frigoheni? Dhe se mora veshë. Nga qka frigohesh? Nga zhjo. Cila është këngëtarja ma e mirë, shqiptare, si pas teje? Si pas me, Shkurt e Fejza. Shkurt e Fejza. Gjoja mu me vlerë për ty, cila është? Familia, fëmijët. A gënjeni ndo njëherë? Por alë, kur ka nevoj. Këtë me nevoj. Ok, a besoni në horoskop? Jo. Kjo ishte shpejt. Julena Duarte Avniut, Bendi ju dua. Natën e mirë, Amleja. Shumë falem derit, shumë falem derit. Natën e mirë. Manastiri, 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 manastiri. Dhe shofim Bendim, qka thot për manastirin? Intro të vogël për manastirin. Bravo, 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 Jeki. Manastirin vetët, manastir, është qyteti alfabetit, është qyteti që
asnjëherë nuk do të harohet derisa ekzistojnë shqiptarët. Vazhdojmë edhe pikën e tretë muzikore, Jeta Rinore, një këngë që përfshin rinin, tënde, tonën të hershme, por që çdo herë zgjon nostalgji. Të shohim. Pjesa e fundit, Habib, të futemi pak brenda në familje. Tregove që ke dy fëmijë, ke zonjën. Me çfarë merre zonja, sa janë të rritur fëmijët, janë në shkollë? Po zonja punë të shtëpis. Kurse fëmijët, Flora është në shkollën e mesme, shkollën e medicinës, kurse Valbona është klasa e 8.
Bukur shumë, si organizojeni, zakonisht gruajat e Hekuros ta bën kafen me qeqen ka në shtëpi nuk qenë nga angazhume, po? Po, unë punoj edhe në punë të shtetit, punoj si sigurim në qerët për fëmijë, ka 15 vjetë. Ashtu. Dhe mere me muzikën, organizoj koncerte. Je nga të burat tipik shqiptar, kështu të fuqishëm që unë jam shtylla e shtëpisë dhe do bëni gjithë si them unë? Jo si them unë, po me marrveshje. Me marrveshje, sigurisht. Me siguri kur them diçka është për të mirën të familjes, të fëmijëve. Ne këtu në Shkup kemi pak hapësirë më tepër, dalin në mbrëmje, ndonjë mbrëmje me muzikë shqipe, ndonjë lokal, ndonjë dikund. Ju atje në manastir. Nëse keni vendosur me familjen të dilni, ku shkoni? Ka lokale të mira? Ku mblidhen shqiptarët apo jeni të shpërndar ato që jeni? Po ka disa ambaltoret që mbajnë nga detova. Pasaj restoranti e Pinav, ka lokalet mira që të dalësh me familje. Ti do në thotë keni vende për të dalur, për të... Manastiri është qytet, me të vërtet qytet i mirë, me traditat e vjetra, ka bukurin e vetë, por kisha pas dëshirë që të thëmë se lek të shtje shqiptarë në Tetovë, Kosivarë, ose në Kosovë, por manastiri është vështirë. Kam vetë vështirë vetë manastiri dhe disa qytete tjera. Prapë, vështirë është edhe Kumanova, edhe Preshevë. U dërgojë kërkesa komunave shqiptare, të Tetovës, Gosivarit. Shkupi Çajirit. Kudo. Të gjithë kryetarët më thonë keni komunën tuaj. Por kryetari manastirit, në që se ka nevoj të jape 100 evra që të mbajte, a të jape 1000 që mësë mbajte. Të gjitha shoqata web nga 2000 euro, nga 3000, kurse shoqata son vetëm nga 100 euro. Unë shpresoj që komunat shqiptare do solidarizohen dhe do ndihmojnë spaku kulturën në manastir. I falenderojmë shumë komunës së Srugës, posaçërisht kryetarit zotëri Zjedin Seles, i cili 3 vite me radhë po ndihmon këtë manifestimin zërel. Unë shpresoj që pas emisionit do i kuadrohen edhe kryetarët e komunave tjera. Këtë duhet ta bëjnë atë punë. Habibu, ty të falenderoj nga zemra që ishe misafir në kompromis, i bënd falja manastirit, manastirasve, dhe djeni që ne çdo herë jemi me ju, herët apo vonë ne jemi me ju. Falenderi që ishe misafir. Ne dhe ju falenderi shumë, por shpresojmë në jetë më të mirë. Gjithsesi, pa tjetër. Të nderuar miq, ishte Habib Rushani nga manastiri në kompromis. Besoj se kaluat çaste të këndshme. Unë ju falenderoj nga zemra, shihemi në një kompromis tjetër. Gjithë një e përfundoj me Jehona Ben. Qërqizimin i meni kovanë, o të vërë.